Transporti publik sa i nevojshëm, po ashe edhe problematik. Një nga shqecimet më të mëdha të qytetarve që e përdorin gjithë do ditë për të shkuar në punë apo për gjithë shka tjetër. Në sezonin e kaluar të start, në solom në vëmëndje, një projekt të ndërmarë për të vënë në duke problematikat e lidhura me transportin publik, bazën City, ti projekti cili është finalizuar pa më parë, edhe me një dokumentar shëshërues që shë tregon në lidhe me problematikat e transportit publik. Në gjarje dhe zhvillime të eko paskoshme, na e rikthejnë vëmëndjen të kjo të qështje të kënevoja dhe ndërhyrjet e me një hershme që duhet të ketë në këtë shërbim. Tëftuar në studio kam avokatin Zyl Homan e cilë do nga flasë pikërish në lidhe me projektin, po gjithashtu edhe me transportin publik dhe problematikat. Mirë se erdët. Nuk uh, e di nëse duhet të them uh, që fatkesisht në duhet a bëjmë sërish të bised në lidhje me uh, problematikat e transporti publik, edhe pse mirë është i sjellim në vëmëndje her pas her. Do donim shumë të kishim një transport publik cilësor. Me gjitha nga jo të shfar ju keni vënë në re për gjatë një viti, kur është monitoruar transporti publik, cilat janë disa prej uh, qështjeve që më të rëndësishme që lidhen me këtë shërbim, që në fakt duhet i vinë në ndimë qëtetarve, po shpesh i këthehet edhe në stres. E, në fakt, ne për të qenë luajal monitorimin e monitorimi kemi bërë në dy akaj, kemi parë edhe pjesën e se si duket në ana i qytetarve kjo mm -hmm. transport publik, por gjithashtu kemi patur edhe takime po thuaj se me gjithë operatorët e ofrimit e, shërbimit mm -hmm. transportit publik për të parë edhe anën tjetër të medali se si ata e shikonin. Për qënë si qërë bashkoheshin të dy në dhe një dhe në pikë, në një pikë të përbashkët që do të thotë kishte problematika që në fund fare kishin probleme të ndërsjelë, që do të thotë në anë njëra anë qytetarët ankoheshin për vonesat, për mbi populimin, për shërbimin, për cilësin e shërbimin për koston, në anë tjetër operatorët, këto dojë problematika që ngrinin qytetarët, ja atregonin ja ja... bashkisë ose le të më mirë problematikave në atë tretët, që do të thotë trafikut, mos respektimit të rregullave të transportit rrugor e të rugor, tjera. Por përfundimi ishte po i njëjtë që në fund fare janë qytetarët ata që e vuajnë një shërbim i cili për të sinqert nuk është në standardet ku duhet të ishte, të paktën me këtë kosto që ka aktualisht duhet ishte diçka diçka më mirë. Qëllimi dhe motoja juaj është transporti sigur, por duke ju referuar edhe rasteve të fundit, sa të sigur të janë qytetarët kur përdorin transportin publik dhe detyr e kujt është që të mbaj përgjësi dhe të punoj për ta përmjërsuar? Ader, në qëpë me rastet të fundit i referuar aksidenteve mm -hmm. që kanë dodur, nuk e shof të arsyshme për të hyrë të parë në këtë këndvështim pasi duen parë hetimet që janë bërë sepse hynë në një fushë tjetër, tjetër po penale, por mund të lidhet edhe me mungesën e infrastrukturës. Por, pikërisht, por mund të shohim këtë pjesën tjetër. Uh, mungesa e infrastrukturës uh, e linjave të dedikuara që është shumë, mm -hmm. por shumë e rëndësishme dhe mbi gjitha respektimi të rregullave të transportit të qarkullimit nga ana e qytetarëve. Nëse shohim gjëja të paktën nga monitorimet që ne kemi bërë, gjëja merë e rëndomtë që shikonim është zënja e postacionit të autobuzit nga ana e qytetarve me anë të parkimit apo edhe të parkimit në dysh, si që juet në jargonin e përdiqëm. Ky loj problemi, do të që në momentin që autobuzi afrohet në stacion, e ka gati të pa mundur të pozicionohet në atë loj mënyrë që të ofroj një shërbim të sigur. Dhe në këtë loj aspekti, arin dhe problematikat e tjera, pasi më pas do të dali prap në rrugë dhe ka shumë të vështirë, por nga nga tjetë dhe qytetarë në momentin e ngjitjes dhe të zbritjes, duke mos që një në në më mënyrë korekte, rezikojnë, rezikojnë jetën paketër. e tyre. Kështu që unë do të shikoja rezik shmërin, apo mund të themim rezikun e ofrimit në ana e cilësis të transportit rrugorë në këta aspekt më shumë se sa nga raset spora dike që mund të jenë raset fatkeqe apo aksidente që mund të ndodhin në, në të gjithë botën. Mm -hmm. Sepse në fakt so, ju e përmëndët mm -hmm. operatorët dhe qytetarët dhe në fakt duhet të ketë edhe një ndërgjësim nga vetë qytetarët që janë përdërues të rrugës po në një form tjetër. Pra ishtë posa ne nuk kemi një korsi të dedikuar, një korsi të rezervuar vetëm për uh, autobuzin apo për transportin publik. Ndërgjësim po, po në bitë gjitha duhet të kemi një përfshirja nga ana e bashkis, policisë bashkijake mm -hmm. në të rast, që për qenë zinqer, nuk është e pakët, pasi shohim ditë për ditë në rrugë të cilët monitorojnë, por duhet ta shohin më shumë këtë lloj aspekti pasi e kanë mundësin objektive për të bërë të lojgjeje, për të monitoruar stacionet e autobuzave, apo të themim më mirë ato stacione që janë më shumë problematikë, sepse jo të gjithë e paraqiesin të lojë problematike, dhe duke në bajdu nën kontrol për një periud kohë, e kam përstupin që mund të arri edhe një farë në dërgjesimi të qytetarët me antë ndëshkimit të masave të gjobave, masave administrative e tjera. Me që jemi të qytetarët, si pjesë e projektit bazën, si të realizuar edhe takime me qytetarët të ndryshëm në teren dhe Uh, Pyta ime është pikërisht uh, informimi, sa të informuar janë këta qytetarë në lidhje me të drejtat, po njëkosështë edhe detyrimet që kanë kur përdorin transportin publik. Atër, informimi nuk ishtë në një mas të knajshme, mund të themi se në vijat të përgjithme qytetarët e dini që kishin disat të drejta për të marë një shërbim të mirë të sigun uhum. bëj bazën e asaj që ka paguanin, por nuk kishin një informacion se ku duhet të drejtojshim, cilat janë instancat që duhet, apo rrugët që duhet të ndishtin në momentin që ju shkele një drejt, për shëmbun. Në momentin që nga ana e, e, e fatorinë ose autobuzin nuk i një e drejta për ultimin falas në bi një libres të ofrimit të shërbimit mm -hmm. falas transportit trugor, atëherë nuk ishin në djeni se cilat janë instancat që duhet të ndishtë një për të parë të loj problematike minimalisht, më pas për ta zgjidhu normalisht që është një rrug pak... Kjo vindesi në... si, si pasoj e mungesës e informacionit, ka pasur pra paregullësi në këtë pjesë, nuk ka ndoshta një platformë, një mënyrë pies, që gjendet për t'i informuar këtë qytetarë? Duke qënë se ne e kemi partë të dy anët, ashtu si kur se ju thashtë, është pak e diskutushme, sepse në njëra anë operatorët pretendojnë që rimbursimi përsa i përket ultimit falas të personave që e përfitojnë këto lojë shërbimi mm -hmm. falas nuk është bërë kur, dhe na verifikime tona kjo është e vërtet. Pra nuk është bërë dhe që udhëtojmë falas. Në bikë të numër të sësaktuar, bëhet një e, projekt apo shikohet një vizion se sa mund të udhëtojmë falas gjatë një muaj dhe bëhet një mesatare për të rimbursuar gjithë të loj, operatorin në bikë të loj. Dhe operatorin pretendojnë që nuk është rimbursuar asë njerë, po nga ana tjetër, qytetarët që vërtet e përfitojnë të loj shërbimi mm -hmm. falas, e pretendojnë dhe duhet të kenë por është një problematikë që akoma nuk është zgjithu, të nga ato që ne kemi konstatuar. Qëra do të shëtë zgjithja në të tila raste kur uh... Pa tjetër, operatorët nuk janë rimbursuar, kanë të drejten e tyre, po nga në tjetër nuk mund të harëm që qytetarët që kanë nevoja të veçanta, apo e kanë, e përfitoj falet të shërbim për qëllimet të ndryshme, duhet ta amarin, sepse jo më kote kanë. Pa tjetër, në përfundim të projektit ton, ne kemi bërë një tryes të rumbullaku, kemi fëtuar të gjithë aktorët, mm -hmm. dhe fatkejsisht, në atë tryes mungonin dy operatorët më dërëndësishëm për ta kompletuar atë që ka ne do donim të bëni. Ishte bashkia Tiran dhe Ministria për Katëse. Pra nuk morën pjesë në takim? Nuk, nuk morën pjesë. E kishe një ftesë, por nuk të në Jo një, por disa ftesa, mm -hmm. disa, disa thirjet një pas njëshme, disa komunikime e korespondenca me anë të projekteve tona, me anë të kërkesave, me anë edhe dhe një peticioni që, që kemi bërë, por që ishte një loj refuzimin që ofse mund të ashuajmë këshu, dhe zgjidhja do t'i ishte kjo duke ulur në të tavolinë me partitë e përbashkëta mund të për... zgjidhje. Unë kam përshtypjen që ashtu se në gjitha fushat edhe në këtë fush, vullneti i palbe arrin të zgjidhë gjithçka, ku nuk a ka a vullnet. Ashtu më tepër që ka të bëj me një shërbim shumë të rëndësishëm, janë qindra qytetare që përdorin çdo ditë transportin publik Pas, për të shkuar në punë që ka një po flasim që që qenë urit në një situatë të tjilë, kam përshtypjen që i vënë në pozita shumë, po shumë të disfavorshme dhe diskriminuse. Pjesë e projekte, për gjithmonë projekte, sepse keni marë shumë hapa pikërish në lidhje me transportin publik për të silë për mirësime, po një kosishtë edhe ndërgjësimin të e kështetarët, të e dhe të instancat dhe institucionet për kace që duhet funksionojnë si regulatorët të këti shërbimi. Keni kërkuar gjithashtu edhe tabelat informuese në stacione. qëfar është bërë në këtë pjesë? Atër, si pjesë e projekti, ne kemi pasur edhe krijimin e një webi, based on the city, i cili është krijuar dhe i ka kaluar edhe pritshmëritë tona, mm -hmm. sepse është mbushur plot mund ta themi me informacione, me denoncime, kemi një bazë ligjore duke filluar që na aktet udhëzimet e Republikës Shqipriz dhe duke arritur deri të aktet më të fushishme ndërkomtare të cilët regulojnë të drejtat e, e, e qytetarve në shërbimin e transportit publik, e, duke qenë se denoncimet që ne na vini në atë web i cili është akoma aktiv okay. dhe mund të, mund të klikohet e nde, ishin të shumë të apërsa i përket informacionit që ka në një stacion, që do të thotë, Ne në Tiran, minimalisht ku shtrije uh, uh, projekti jonë, kemi stacionet të cilë, në cilën dalojnë 5-6 linja dhe janë të pakuptushme kush është linja që po vjen, orari që ka uh, frekuenca që ka e të gjitha tjera. Edhe përse është folur në fakt për një mënyrë, ndoshtë ta dikun në vitin 2018 në Mosga Bojshë, në gjyra do ishin edhe shenja shënja të linjave të përshënja. Në e në gjyrave mund të shëndrojt deri diku, por duhet kesh një informacion shumë të gjerë për të kuptuar në bastë të në gjyrës e kush është linja. Ne po flasim për orare, ne po flasim për frekuenca, për të patur një shëndrojt të cilat mungojnë absolutisht, po minimalisht duhet të ketë një orar të fillimit të shërbimit dhe një orar të mbarimit të shërbimit. Se vonesat Por... janë një prishkaqeve... okay, prej shkaqeve, okay, e kuptuar me për trafikun ndonjëherë, po Ne kemi kërkuar tabelat elektronike që do të thotë, duke qënëse operatorët nga kanë informuar që po thuaj se të gjithë urbanët në tiranë kanë GPS dhe janë në funksion të vetë operatorëve të shërbimit për qëllimet e tyre për ti monitoruar, atër do të ishte shumë e thjeshtë që me disa tabela elektronike, me një lidhje të gjithë GPS-ve, me një sistem të vetëm, një tabela elektronike informon se stacion autobus i radhës në dies për filan linjë vjen për kaq minuta, për x minuta. Duke logaritur edhe për GPS? Logaritur... Gjepjesit edhe, edhe vendodhja në autobusit. Nga thonë futesh në Google, ke trafikun, dhe gjithë, ja kemi shumë të tjeshtë gjithë e përdorim tani më. Kështu që duke martë të loj denoncimesh, kemi ngridu një peticion të cilin në fund fare, ja kemi drejtuar bashkistiran. Peticionin pati rezultate shumë të mira, të pakten mm -hmm. nga interesimi i qytetarve. Kemi arritur 1160 firma online, dhe marra dërzuar... si pas me regula pa tjetër, janë dërguar bashkisë të Iran me të gjithë dokumentacioni për katës, me të gjithë firmosjet për katëse, duke ruajtur dhe anonimitetin normalisht, ashtu si kurse e kërkone dhe ligji, dhe ende është dërguar në, në, në torë të 2022-shit, ende nuk e marrë një përgjigje minimalisht, edhe për ta refuzuar, o përse për të këthuje një përgjigje që po, po meremi me di shka, ose është pranuar, por që ende nuk e një përgjigje. Mm -hmm. Me gjithë në peticion, qëtetarët kanë marrë pjesë, dhe me interes të lartë, sepse... Duke para par, afatin e shkurë tërkohorë që ishte pak më pak se një muaj për mm -hmm. 1.160 firma dhe duke par edhe peticionet e tjera që janë bërë në organizatat e tjera, jemi në një nivel shumë, po shumë të gënajshëm që do të thotë të regonë edhe interesin e lartë që kanë qytetarët për të lojë shërbimi. Do të ndalim në një tjetër përëtje dhe unë e konsiderojmë jaftë të rëndësishme, sepse kapaciteti autobuzave të i kalohet po thuaj se gjithmonë. A duhet këtë një monitorim, të ofrojt një zide, sepse është me vërtet shetsuaj fakti që shpesh herë në disa linja të caktuara, i vetë një që mund të këtë një përdoru e së shtë është e vërtet, është e vërtet, por uh, kjo të bënd t'i kthejnë një pikës së parë, që juve në cekët në fillim të, të emisionit, që ishin uh, problematika. Dhe problematika një natojshim përmënda është uh, trafiku. Duke patur trafik dhe duke mos patur linja të dedikuara, normalisht që autobuzat arin në një pik aty ku, në trafiku ku, afroen shumë e njëri tjetrin. Dhe që do të thot stacioni radhës, Ngelet po thuaj se për një periud shumë të gjatë kohore, dhe pak të nga monitorimet që ne kemi bërë funksionon në një mënyrë të tjilë, për një periud shumë të gjatë kohore pa autobuz. Dhe në pas, në momenti që autobuz i arin atje, është e pa mundur që të hibin gjithë dhe ndodhë pikërish kjo gjithë që ju thatë. Mund të zgjithet, absolutisht po që mund të zgjithet, ne kemi folur edhe me ekspert të transportit publik dhe zhidja janë vetëm linja të korsia e dedikuar. Korsia e dedikuar është të vetëm janë zhidja. një korsia e dedikuar e cila duhet të funksionoj. Jo një korsia e dedikuar ashtu si kurse mund kemi disa korsia në tiram, por që absolutisht nuk funksionojnë, sepse vazhdojnë të përdore në akoma në përparkim, për, për parkim, por edhe për përdorim të makinave private. Ashtu si kurse nuk duhet të ndodhi, pasi janë vetëm për ato buzët, për ambulancat dhe linjat e emergjensës. Në këtë rast, do të egzistohen të një korsia rezervuar që të përdore për transporti publik, do duhej që edhe uh, policia bashkjaket ishte më e vëmëndshme dhe më vigilente A, ndaj zërrasti që përdoret gabim për sëtetar të kjerë. Por nuk mund të avlerësojmë vetëm në këta aspekt, edhe nuk mund të temi që është vetëm mungesa e korsisë dedikuar, mm -hmm. gjithashtu kemi të bëjmë edhe me numrin e autobusve që operatorët e ofrimit të shërbimit hedhin në një linjë, pasi në monitorime që ne kemi bëjmë, ata luajnë pak me pjesën e orareve, mm -hmm. që do të thotë në momentet kur ka shumë lëvizje, mund të fusin disa autobuz më tepër, në momenti kur nuk ka shumë lëvizje, disa autobuz të rishën a linja dhe presin momenti kur mund të rifidoj lëvizje. Dhe të e bëmë për të kursyër edhe për të shkutuar këtë të dhe tyre. Që është një gjë e jashtë lishme, në qëpë mm -hmm. do të marim në këtë loj aspekti, dhe agjensia për mbrojtjën e konsumatorit dhe bashkja tiran, e ka mundësim për ti monitoruar, ashtu si kurse monitoron disa raste që do të thosha edhe nuk, nuk ka pse të monitorohen, hedhjën e një bilete pasi operatorën nga kanë ngritur shumë problematika, që janë gjobitur edhe për hedhjën e i bilete mm -hmm. në anë i qytetarën në autobus, por që në anë atjetër nuk po ju sigurojnë, a, të pak në pretendimet e tyre, kushtet të përstachme transport... për ofrimin e shërbimit, ashtu si kurse ata do donin të ofronin. Uh, a ka ndoshta edhe shembuj pozitiv të transportit publik në krye qytetë, që në se do të ishin... Uh një pasyr reflektimi edhe për linjat e tjera që të duhet të praktikoni në mënyrë të tjilë për të ofruar shërbimin cilësor? Po, në kuatër të projektit, ne ashtu sikur se ju thash, kemi bërë takime përthuajse me gjithë operatorët, më të rëndësishmit, mund të temi, dhe surpriza ka që linja e kamzës, kamëz, tiran, kamëz, ne kemi vizituar pjesën e punës që ata kanë dhe ishte një kompleks shumë, por shumë i detajuar përsa i përket ofrimit të transportit publik, kishin servizin e tyre, monitorimin e tyre, dhe mbi të gjitha kishin bërë atë që ka ne kërkonim, kishin bërë një sistem GPS. Në gjitho autobus kishin vën një tabel me një sistem QR, me një kod QR, mm -hmm. ku gjitho kush mund të skanonte, hape një faqe e interneti dhe aty shieshin gjithë autobuzet e kësaj linjes dhe distanca në minuta nga stacioni e radhës mund të ketë pak e, diskutim përsa i përket aksesu e shmëris, si do të thotë mm -hmm. sa personat e kanë të mundur të aksesojnë me një smartphone, por që është një hap shumë i mirë për të... Në në basë të të për linjat për të tjeret, e tjera. Që do të thotë është një gjë e realizush shumë lesh, shumë kolaj, nuk ka nevoj për mm -hmm. investimet të mdhaja. Me afton një tabel elektronike në një stacion. Që do të thotë bashkia Tiran, bashkë me operatorën, qovë se kanë vullnetin dhe mblidhen gjithë bashkë, kanë mundësin me fushin që kanë të bënë një sistem të tilë që të gjitha linjat të jenë të pasyruara në këtë lojnë mënyre të pakten me një smartphone. Pas taj, tabelat elektronike dhe tabelat e tjera janë një gjithë që duan pak investim, por nuk mund të temi që janë të pare Nga bisedime që ju keni patur me qytetarët në teren, në lidhje me abonet, tashmë aboneja nuk mund të meret pa një fotografi, pra duhet një fotografi personale. Po sa problematike është për qytetarët kësë sepse Po marrim shembulin që janë një familje me 4 persona që përdorin transportin publik e duhet se cili të blej një abone me foto për kaca. I të ngon, është një gjeshë minimalisë është kundështuar, por në anë tjetër operatorët e shofi në një kënvërstim tjetër duke par kostot, duke par rritjen e qmimeve, gjithat e tjera, duan të bëjnë që të shqiten sa më shumë dhe në të lojë mënyre përdorin e shënë lojë skeme, por që nuk, nuk dit ta vlerësoj momentalisht pasi kemi pasur shumë kënvërstrime disa nga qytetarët edhe e shofin të drejt duke par aspektin e një ofrimi e eritjes e cilësis duke mbledhur më shumë të ardhur e të tjera, por gjithë që nuk ka dodu, që do të të nuk është efektive, por nga anë atjeder është edhe një cungim ashtu se sigur thash pasi e detyron, e detyron tjeden që një abonet a përdori vetëm një loj personi kur të pak në koncepti abones është i tilë, që si, si kur se funksionon në Shqipëri po flasim, duke qenë se është një abonet fizike, për e këshme mund, mund të kalohet. Në qovë se ne do të bënim diçka elektronike, atër do të flisnim në rethanat të tjera dhe operatorët në agjohan do të ishin edhe më të qertë në përdorimin e saj dhe nuk do të gjeni këto loj manovrash apo skenash për të gjendur në situatë atila. Për të ndalur në një pjesë të fundit, në një pjetje të fundit, tek dokumentari që është publikuar si uh, një fazë për mbjuse e projektit Bazen City. Qëfar ka të reflektuar aty dhe pse vlen të asho është atë dokumentar në do shta për të prekur më nga afer të gjitha problematikat që hasin qytetarës do ditë? Atër, ideja jonë në atë dokumentar uh, pasi si kemi mbaruar gjithë projekti, pasi si kemi parë gjitha këndrështime në gjitha anën, kemi menduar të shofim në një ditë të plotë se si nisë një shërbimi transportit urban dhe si përfundon. Përshu që kemi qenë me një nga operatorët e ofrimit të transportit publik në, në Tiran, kemi parë se si nisë dita e tyre nga dalja nga terminali, deri në uh, përfundim në lini. Ngesa një terminali është një tjetër problem, duhet të nga jo, po Jo, ja. po flasim terminalin uh, privat, që okay, se cilën në linjat këmë para të obus të Pasa, një terminali që ndror për uh, linjat, ne nuk kemi një stacion për mm -hmm. që të, të sinqert, si kur se funksionon në gjithë Europër minimalisht, duhet të tjetë një stacion që ndrorit gjitha linjave dhe më pas të shpëndajnë. Ne nuk e kemi një gjithë të tjilë, funksionon në e ndarë për se linjë, dhe kemi parë të pasqyruar, ose më mësak donim të pasqyruarin të gjitha problematikat që një nga kishin ardhur, si nga qytetarët, ashtu dhe nga operatorët e ofrimit të shërbimin transportit publik, të pasqyruar me zë dhe me figur, ashtu si kurse e kishin premtuar në fjëdim të projekti tonë. Dhe besoj se ja kemi arritur pasi janë pasqyruar të gjitha problematikat si trafiku, si stacionet e zëna, si mbi popullimi, ashtu pasërtia në ambientet, mungesa e tabelave, mungesa e stacioneve të përshtatë që për të ofruar të lojshë, shërbimi, besoj se ja kemi arritur plotë si shqedimit që kemi patu për të pasëqyruar në i mënyrë të plotë. Falenderoj për gjithë informacionin dhe për projektin pa tjetër ju për gëzoj. Falem dhe ju e përftesën dhe për interesin që të regoni për të lojshë bërë.